Është një koncept që është prej fillimit ne e kemi planifikuar. Dhe kjo gjithashtu ka qenë në kuadër të mbrojtjes së mjedisit. Koncepti është kështu. Do të mbahet një performancë artistike nesër natën, ku është edhe mbyllja e festivalit, mbrëmja e mbylljes festivalit, sepse në pastaj është edhe mbyllja e certifikimit. Me zotri Ilirin, arkitektin për Prishtinës dhe përfaqësues nga GATS Green Art Center, e kemi planifiku këtë workshop, këtë punëtori, ku me këto drasa dhe me këto letra dhe disa plastika tjera, do të formëm një ogjak. Edhe më brenda saj, do të instalojmë një makinë e cila është në avull dhe që do këtë si tynë. Më thonë, në performancën e mbylljes në mbrëmje, nesër, neve do të vendosim këto gjakën këtu, do të fusim në funksion edhe atë makinën që gjënë avull, më thonë, këtu do të kemi si elektro... si kjo obiliqi që është të ndodhë, do të japim një mesazh se në këtë hapsi po ndodhët mjedisi, mirë po pjesën e poshtme, komplet kjo hapsir do të ndushet me mbeturin. Edhe misafirve që do të vinë në këtë performance, në derë do t'ju servohet, do t'ju jepët një kese edhe dy doza. Edhe për me dasht me hija ta misafir, për me ngu muzik jazz live që ka me pas njësër, jenë të detyrushëm të pastrojnë komplet këtë hapsir. Do të kemi misafir për ambasadave, kemi për pasus të organizatave, kemi plët që mëftu në këtë performance. Mi po përme meritu, ata me ngu jazz në zikë, dhe më relaxu, mas pari dhe me mbjell komplet hapsire. Prej ndotjeve të ndryshme kimikale, atëra ne duhet të fusim doza ndo, edhe të fillojnë prej neve, dhe më tonë të fillojnë të pasrojnë tokën, e pas taj e dhere mundet të shkëm dhere në malta të kupën do të të mjedisi. Kjo është koncepti i vedjesimit edhe performansa e mbylljes e festivalit. Fillimisht është bashkë me Ilirin, për të fillojmë të bëjmë një konstrukcion me këto drasa që të e në 4 metra, edhe ogjaku ka me qenë 4 metra gjatë. Do të lidhim me tela, do të bëjmë konstruksionin e ogjakut. Pastaj do t'i ngjesim këto letra që edhe jënë disa plastika, disa gjerat të ndryshme. Në të fillimisht sot në këtë workshop dhe të ndërtojmë këtë ogjakun, edhe një kësysh me disa goma dhe të kryeme dhe disa mobilje dhe dhe të ngjyrosim të. Thënë, është një punëtori 2 orë që ka me zgjatë, dhe njësër ka me u ekspozu në atë koncept dhe me thonë që është dhe planifiku. Dhe ka që pas 2 orë, pas ti workshopi, ne do të vazhdojmë me 2 ligjerata tjera, dhe profesor dhe më thot që ka marrë, edhe më pas është edhe debati për nëzikjet e mendimit kritik, ku kemi mësa fyrë shumë të shumë shumë në debati, si të bëhat në nëra 5 gjusë. Po të elemisht një tani profesor që jemi gjithë gati, të fillojmë. Të bësh të furëm të pastaj do vishën në jashtë. Thank you.
Să vă mulțumesc pentru vizionare!